Ua, se na ikë vë skenari. Ua, plasa biqa mbarova. Ua. Po ndize që ka të kondicioner, ndize atë kondicioner, ndize. Ua. Mirë vapa, po nuk po na lër atas më shkonjat, vdiqim plasëm. E zot i madh. Po, ju thoni të rri këtu në Tiranë, eh? Më mirë të kisha ikur në plazh. Ups. M'fal. M'fali goja para mendjes. Atë kapa. Në plazh e dini ju që katër më shkonja të ngrem brekët e pesta. Ta ngul thumbin. Uf, gjithsesi, uaf, disha, po kruhem, plasa, kam vap, ne vajtëm në plazh edhe pyetëm pikërisht në Divjak, në Golem, edhe te plepat në Durrës janë diqe.